Nein, jeg kom pibanese, så jeg la på hjelmen, tusk med helikopteren, og så jeg kom en gatt. Thuajse çdo vit me radhë për një dekadë qetësia e banorëve vendas dhe turistëve që pushojnë në bregdetin e Shëngjinit po prishet nga zjarret që vijojnë të përfshin kurorën me pisha mbi qytet. Zjarri fillimisht mori jetë në kodrat mbi repartin ushtarak, pranë disa banesave dhe hoteleve pjesë e ranës e hedhun. Një helikopter dhe shumë zjarfikse nuk mundën të kontrollonin situatën, si pasojë edhe erave të forta të veriut. Në më pak se 2 orë zjarri u përhap në të gjithë kodrën mbi qytet, shumë afër banesave. Shif, shifet komplet vene. Me fëmijë të vogël, të dola jashtë nga shtëpia se më bllokua. Jeni banorë e zonës? Po, jam banesë e Shëngjinit, këtu e kam shtëpin këtu mrapa. Është jeni evakuar nga shtëpia çfarë? Po, ja, fla kam rënë afër shtëpisë. Evakuar policia të dini? Ka ardhur emergjenta, kanë ardhur gjithë, po çat bën edhe ata rrezik me jetën me dorën kryjan edhe ata. Por para se të dilte nga kontrolli duke kërcënuar gjithkënd, vatrat e zjarrit vijonin prej së paku 3 ditësh të digjnin trungje pishash e shkurre në vatrat të kufizuara. Unë vetë personalisht para 3 ditësh gjithë ditën jam përpjekur në modesti të reagoj të sensibilizoj i nxitur nga banorët që kërkonin ndihmë që të ndërhyjë qeveria, sepse në qoftë se do të ndërhyjë para 3 ditësh, ne nuk do të kishim këtë situatë, nuk do të kishim hotele të djegura, nuk do të kishim shtëpi të djegura, nuk do të kishim bare të djegura, nuk do të kishim plazhe të bosh, siç ju i shikoni tani që nuk ka këmbë turisti që ikën dietë traumatizuar, do kishim një situatë krejt tjetër, por ata ishin të zënë me festivalin e tyre me kongresin e propagandës. Reagimi ishte i ngadalt, ndërsa banorët e zonës ankohen se zjarfikset ishin të pa koordinuara dhe në pjesën më të madhe funksiononte me mik. Në orën 17 të pasdites së të enjtes, situata u bë kaotike kur tymi mbuloi qytetin dhe zjarri mbërriti në shtëpitë mbi rrugë. 2 avion italian ishin vendimtar për frenimin e zjarrit, që gati sa nuk shkrumboi një qytet të tërë. Vetëm mbrëmë për shkakun kemi marr pjesë në qytetërisht në orën 2 të natës në 4 zjarre të tjera, në Tresh, në Kolsh, në Daq dhe në Rabosht. Qytetërisht nga ora 2 deri në 3 natës, 4 zjarre janë një alarm se dikush po merret seriozisht me këtë histori. Ne gjithsesi kemi vepruar shumë shpejt dhe i kemi neutralizuar të gjitha rastet. Por kjo është një arsye për të thelluar dhe për të parë më thellë se ç'a ndodh me zjarrin dhe kush janë personat që jo nuk preshte asgjë. Ndërkohë e sigurt është që zjarrvënia në Shëngjin vijon të mbes një krim pa ndëshkim. Një pjesë e madhe e kurorës me pisha mbi qytetin Doq dhe gjithashtu pylli në brigjet e ranës së hedhun, një nga më të bukurit e bregut ranor në vend. Ne jemi në Shëngjin para 7-8 vite, rregullë. Kësi huve s'ka shku sa mirë, ja kemi qenë këtë të këtë plazha, ka pas tim dendër, shko këtë tymit në audesh më të rje. Vendasit besojnë se zjarri është vënë me dashje fillimisht në zonën e ranës së hedhun dhe më pas u përhap dhe doli jashtë kontrollit nga erat e forta, duke mos kursyer edhe vijën bregdetare e resortet e ndërtuara Buzaj. Çadra e shezlong të kthyer në grumbull thëngjinj dhe punonjës që përpiqen t'i zvendësojnë ato me të reja. Është kjo situata në Shëngjin, pasi flakët e zjarrit nuk kursyen as vijën bregdetare duke dëbuar pushuesit e duke lëm pas dëme të konsiderueshme ekonomike. Rreth 60% të turistve u larguan gjatë natës duke e lënë qytetin të zbrazur në dorën e zjarfikësve, ushtarëve dhe personelit të emergjencave civile. Për burimin dhe fitoren të ardhur nga Prishtina, ky fund korrik duhet të shënonte ditën e parë të pushimeve verore, por flakët e zjarrit që përfshin resortin ku çifti kishte prenotuar i shtym pak ato. Era për turizm, po fatkeqësi natyrore dhe duhet me u shpërngul poshtë deri në mestra tani konsultohem. Jeni Kosovës? Prej nga ngën se mund të pyes? Prishtinës.
i Prishtinës. Edhe keni ardhur posaçërisht për të kaluar pushimet. Sa kishit planifikuar, sa ditë? 7 ditë i keni. Ishit rezervuar apo erdhët kështu? Po, po. Kena paguar. Po, po, kena paguar të gjitha, po. Tash fatkeqësinë atë orë, s'jam më të mund. Me kena paguar, tash apo të sonte çfarë duhet të shkuë. Çfarë thon zonjë? Në thanë që sonte sigurisht nestra e hinë funksionin ta, se kemë probleme njerë me uj, me rrëmë, me gjitha. Kështu që sot do duhet të kaloni diku tjetër? Normal. Dëshmitare e flakve të zjarrit që zbritën nga kodrat e Shëngjinit për të përfshirë vijim bregdetare të qytetit, ishte edhe e Reja Doruntin nga Kosova. Me gjithë frikën e një nate më parë, ajo është rikthyer të vjoj pushimet në një nga resortet e tjera të Ranës e Hedhun. Na i na kam pi banese se kena pos zjarmin të shky me helikopterin, ama si na kam në ngatë. Ama ti nuk u friksove dhe sërish këtu je... Uj, na tu të shumë, ama... Ka që sërish ke zjedhur të pushosh? Jam tu të pak për njerë së kënina, ama... Së na kanë dohtë një vëkur qo. Me kalimin e orve, ndonë se më të pak në numër, të tjerë pushues po vjojnë të japin jetë turizmit në Lezhë. Pavarësisht se zjarret gjallin frikë shpeshe. Gjallet ndodhen gjithherë. Po s'kem që ka më freguan. U bën ditë që jeni këtu apo keni ardhur ishte? E dyta. Dyta e dyta. Po, po. Më të dhe nuk keni dyshmuar edhe flakët e zjarret më rëmë? E kemi qenë atje kur në Shëngjin, këtë qyteti. E sot jemi orë këtu. Po djesë kemi mujtë marë që konë rruga e blokume. Sa ditë u bën këtu në Shëngjin? 50 sot. Zjarin e mbrëmshëm e keni dëshmuar, keni qenë këtu? Po. Po, po pak ma herët u largu. Pak frik, pak panik? Pak, po, po, kalaj. Ama me ju, me mëngjesin e ditës së re, pra sot me... Erdhëm sot dhe kontrolum një ere për para. Si është gjendja, pasta e erdhëm. Edhe me më shumë friki përjetuan flakët e zjarit që kërcenonin hotelet e tyre si për marsit në zonë. Kua lek pipa? Leka, kua leka? Kam 8 vite që jam në fushën e turizmit të në Shqipëri, kësë situata për besë që ka pasë edhe më përpara duke ditur nga të tjere që e thonë që s'ka pasë kësë situata. Situata ka qenë jashtë zakonisht e rrezikshme dje, por falë zotit gjithë qka u këtë normalitet. Fatkeci ishte sepse edhe moti fatkecisht kësë e rove që lejë në anë deshin të që në anën e zjarët dhe ishte një erit mërshme që i ndimoj zjarët që shpërndodhë me shpejtësit madhe, ishte një dhe të ishte, gjithë gjoj ishte mbranda sekundave. Veç pushuesve, flakët e zjarreve në gjallën frik deri në panik edhe të banorët e Shëngjinit. Edhe pse ditë më pas, aroma e djegjes vjon të ndijet e rënd, ndërsa trungjet e pishave të këthyra në Thëngjin vjojnë të digjen qetë. Shëngjini prej gati 2 dekadash është ndëruar në destinacionin kryesor të pushuesve nga Kosova. Duke qenë geografikisht afër, qyteti ka pësuar një zhvillim të madh vitet e fundit. Në ndryshim nga qytetet e tjera turistike, Shëngjini ka investuar në infrastrukturë dhe ka një menaxhim shumë të mirë të trafikut të mjeteve, lëvizjes së njerëzve dhe menaxhimit të mbetjeve. Qyteti po zgjerohet me hotele në dy periferitë e tij. Nga jugu drejt Kunës janë ndërtuar hotele të nivelit mbi mesatare me 4 dhe 5 yje, ndërsa në zonën e Ranës së Hedhun ka një projekt për të ndërtuar resorte luksoze. Shëngjini ka një ofertë diverse për shumë nivele, duke ofruar çmime shumë ekonomike, si në hotele dhe restorante, ashtu edhe shërbime luksi, duke konkuruar edhe jugun e vendit. Por këtë vit, zjarri dëmtoi rënd turizmin në kulmin e tij.